Edirama paralemërojë sot me bujë se do të niste goditjen e madhe kundër krimit organizuar duke goditur pasurit e palishme ti. Azje nuk ka për të bërë, për te propagandës, sepse pushteti Ediramës varet nga krimi organizuar, nga trafikantët e dënuar për trafik nërkomtar droge, nga vrasësit dhe kriminellet më të rezikëshmë të vendit të cilët blejnë, dhe sigurojnë vota për pushtetin e ti. Në qeverin e diramas, krimi u bë pjesë e politikës. Kriminellet u bën deputet, u bën krije bashkjak, e në rastet kur ata nuk hynë në politikë drejt për drejt, kriminellet kryuan lidhje me pushtetin e diramas dhe u bën biznesment fuqishëm duke marë fonde publike nga tenderat korruptiv të qeverisë e diramas. Lufta, kundër krimit organizuar dhe pasurive ti palishme, po, është emergjens komtare. Por kjo e Ramës është vetëm propagandë dhe talje me shqiptarët në përpjekje për të mbuluar bashkjeverisin e ti me krimin. Nëse nuk do tishtë e kështu, trafikanti drogës, trafikanti ndërkomtari drogës Edmond Bego, nuk do të kishtë e marga qeveria e korruptuar e Edi Ramës, leje, licenca dhe tendera që kur lidhë i miqësi me Taulan Balën, me numërin 2 të partijës socialiste, Edmond Beko ka marrë plot 14 milion euro para publike në shkelje të ligjit të prokurimit publik, i cili e përjashton atë nga pjesmarja në tender, atë dhe gjithë personat e dënuar për trafik në rëkomtarë droge. Letanis pra, letanis zbatimin e ligjit anti-KCK me goditje në trafikantëve të dënuar të drogës dhe pasurive tyre të palishme si Edmond Begoj Taulant Ballës, për të cilin, bashkë me Erion Veliajn, ndryshuan rjedhen e lumit lan, duke i hapur kështu rrugë pastrimi të plot 60 milion eurove. Miku trafikant i Taulant Ballës është vetëm një shembul, një shembul se Edi Rama, i kapur në flagrancë me krimin organizuar, po bën vetëm makjajsh me ligje fasad për të fshehur të vërtetën e bashkë qeverisës ti me krimin dhe pasurimin e krimit me parate shqiptarve. Letëshoj. Për emderit.